Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Pas hapjes së degës së Kolegjit të Evropës në Tiranë, shumë shpejt do të çelet edhe një fond kulturor për rinin, ku Gjermania do të derë 300.000 euro. Kjo u bë ditur nga ministri e punëve të jashtme Annalena Baerbock pas takimit të kryediplomatëve të vendeve të procesit të Berlinit në Tiranë, e që u kryesua nga ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani. Në konferencë për shtypë me Hasani dhe Eurokomisionerin e Zjerimit Oliver Varheli, shefja e diplomacisë së Berlinit apeloi të përshpejtohet procesi i integrimit evropian të Ballkanit Perëndimor. Nga Tirana, ministrja gjermane tha se Serbia po provokon me dërgimin e trupave pranë kufirit me Kosovën, si dhe i kërkoi të çojë përpara hetimet për sulmin ndaj policisë në Banjsk të Zveçanit më 24 shtator. Po nga Tirana, Oliver Varheli tha se po ndodh antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sipas Eurokomisionerit të Zjerimit, nga 1 janari 2024 BE-ja është gati për të pritur shtetet e reja të Ballkanit Perëndimor. Për Varheli nuk ka shenjë më të mirë dhe më të qartë se Shqipëria po bëhet shteti antar i BE-s se sjellja në Tiranë e Kolegjit të Evropës. Varheli i theksoi se BE-ja do të vijojë mbështetjen e Ballkanit Perëndimor. Zyrtari Europian u shpreh se Brukseli zyrtar do të sjellë një plan të përshpejtuar për integrimin e rajonit në tregun ekonomik evropian. Europa është këtu për të kontribuar, por duhet që edhe rajoni të tregojë rezultatet e veta, të ndihmojmë rajonin të transformohet, në nënvizoi Varheli. Ndërsa ngjarjet në veri të Kosovës treguan brishtësinë e paqes në Ballkan, forcimi i dimensionit rajonal sot ishte synimi i mbledhjes në Tiranë të kryediplomatëve të BE-së Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit. Në ministerial u diskutuan çështje që lidheshin me rëndësinë e procesit të Berlinit për integrimin e rajonit në BE, për afrimin me tregun unik të Unionit, për fshir forcimin e marrëdhënieve mes shteteve të rajonit, si dhe për shpejtimin e integrimit evropian. Mbi 10 minuta priten pjesëmarrësit për shkretjen e fotos familjare në shkallët e Pallatit të Brigadave. Shefja e diplomacisë gjermane Baerbock preferoi të bëhej para flamurive të shteteve që morën pjesë. Mes tyre ishte flamuri i Kosovës dhe për këtë arsye ministri serb Ivica Dačić bojkotoi foton. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Këtë vit Banka Botërore rishikon në ngritje me 0.8% pritshmëritë për rritjen ekonomike të Shqipërisë, tashmë duke projektuar 3.6% nga 2.8% të parashikuar në qershor. Faktor kyç në qëndrueshmërinë e Shqipërisë vlerësohet të jetë afërsia me Bashkimin Evropian që lehtëson investimet, remitancat dhe eksportet. Ndërtimi dhe turizmi cilësohen katalizator kryesor të rritjes ekonomike, shkruhet në raportin e Bankës Botërore. Nga rritja e fortë e GDP-së për frym këtë vit, projektohet që varfëria të zbres me 1.9% duke arritur në 22.2%. Rritjen ekonomike 3.6% më 2023-shin Banka Botërore e parashikon nisur edhe nga kushtet financiare ndërkombëtare. Por rritja e aktivitetit të turizmit dhe ndërtimit pritet të shtypë para eksportet, konsumin e investimet në vlera të përafërta me periudhën para pandemisë. Borxhi publik parashikohet të zbres në nivelin 63.1% të PBB-së. Këtë vit e projektohet të zbres edhe më shumë në atë afat mesëm. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Prokuroria e Tiranës nisë hetimin për veprën penale neglizhenca në trajtimin mjekësor për vdekjen e 3-vjeçarit pas ndërhyrjes në një klinikë dentare në kryeqytet. Prokuroria njofton se po vijon kryerja e veprimeve të tjera procedurale në lidhje me procedimin penal me qëllim evidentimin e të gjitha rrethanave dhe shkaqeve të vdekjes. Në një intervistë ekskluzive për Top Story-n, mjeku anestezist Roland The Judge u tha se fëmia Brian Spahi u qëndroi jetë pas ndërhyrjes për demineralizimin e dhëmbëve vuante nga zemra. Sipas tij, procedura ishte brenda protokolleve dhe nuk u bë asnjë gabim. Ndryshe nga sa pretendojnë prindërit e familjarët, tha se i mituri u largua nga klinika i zgjuar. Lajmi nga rajoni. Prokuroria e lartë në Beograd paraqet ankesë kundër vendimit të gjyqtarit i cili hodhi poshtë kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit ndaj Milan Radojçit lidhur me sulmin ndaj policisë së Kosovës më 24 shtator në Banjsk. Prokuroria argumenton se ekziston rreziku që ai të largohet. Radojçit mori përgjegjësinë e sulmit si organizator. Situata në Kosovë dhe tensionet në marrëdhëniet me Serbinë në fokus të ditës së dytë të mbledhjes së Komunitetit Politik Evropian në Spanjë. Burimet e BE-s thanë se ekziston një presion nga shumë vende anëtare që të vendosen masa ndaj Serbisë pas sulmit në Banjsk.
Gjermania do të dërgojë rreth 150 ushtarë në Kosovë në prill të vitit të ardhshëm, aktualisht KFOR-i numëron afro 4500 trupa nga 27 shtete të NATO-s dhe vende partnere. Berlini sqaron se vendimi nuk ka të bëjë me tensionet aktuale në veri të Kosovës. Trupa do të shërbejnë si kompensim për tërheqjen e atyre austriake, po në kuadër të KFOR-it. Lajme nga bota. Presidenti Rus Vladimir Putin sërish ofron rifillimin e dërgesave të gazit në Gjermani përmes gazsjellësit Nord Stream 2 në ndritën e çmimeve të larta të energjisë në Europë, që pjesërisht u nxitën nga vendimi i Rusisë për t'i dhënë fund furnizimeve në kontinent. Jeff Bezos, themelues i gigantit Amazon, zëron veprimtarinë në fushën e hapësirës. Nga sot në Florida do të dërgojë dy prototipa satelitësh për projektin e tij Kuiper. Bezos synon të krijojë 3200 pajisje vitet në vijim për të mundësuar lidhjet në internet në çdo vend të botës. Ai shpreson të sfidojë sistemin Starlink të miliarderit Elon Musk. Kombëtarja shqiptare e futbollit po përgatitet që të rikthehet në aksion këtë muaj pasi në program ka ndeshjen kualifikuese të Euro 2024 ndaj Republikës Çeke, si dhe miqësoren me Bullgarinë. Sot trajneri Silvinho shpalli listën. Nga 25 futbollistë kanë ndryshime të pakta në krahasim me sfidat ndaj Republikës Çeke dhe Polonisë në shtator, kështu rikthehet me kombëtarin sulmues Armando Broja, i cili ai ka lënë pas dëmtimin në gjuhë. Këtë herë do të mungojë Odise Roshi. Parashikimi i motit. Për sot vendi ynë do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të paqëndrueshme, vranësira e kthjellimeve si dhe merreshje e shiu me intensitet të ulët përgjatë relieveve malore në verilindje e juglindje. Temperaturat variojnë nga 8 në 28 gradë Celsius. Dëgjohet një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17:00. Unë jam Doriana Lato. Unë jam Edi Hallaçi. Kjo është Top Albania Radio.